11 shtatorit 2001, do t'ju rikujtoj edhe një herë amerikanëve, por edhe mbar njerëzimit tragjedinë më të tmerrshme të këtij mileniumi. Lajmi i asaj dite shumë shpejt përpiu botën, tronditi e shkërmoqi zemrat e të gjithë botës, u përhap në të gjitha gjuhët, mori jetën e 3.000 njerëzve të pafajshëm nga të gjitha racat, kombësitë dhe besimet fetare, midis tyre edhe jetën e 3 shqiptarëve, Mon Gjombalaj, Simon Detvukaj e Rok Camaj. Në orët e para të mëngjesit, 8:46 minuta me orën e New Yorkut dhe 2:46 minuta me orën e Prishtinës e Tiranës, të 11 shtatorit 2001, miliona njerëz si mizat e dheut, baballar, nëna, gjyshër, motra e vëllezër, bashkëshort dhe bashkëshorte, nxënës e student, edhe shqiptarë midis tyre, e filluan atë ditë si çdo ditë në këtë qytet mahnitës, që gumzhin në këtë orë si rrallë në një vend tjetër, si një koshere blete. Njerëzit vraponin për të hipur në një avion, për të hipur në një tren, ngjiteshin nëpër ashensor të qendrës botërore të tregtisë, aty ku punonin, ose një pjesë tjetër të kësaj bote marramendse që atë ditë hyri si e marta e zezë. 11 shtatori 2001 është shpallur me një vendim të posaçëm të presidentit George W. Bush si dita e patriotëve amerikanë, pasi ajo ishte një datë që ndryshoi shumë gjëra në botë. Dita kur qytetarë të pafajshëm u sulmuan pa dallim në New York dhe Washington DC. Ky ishte një sulm ndaj vlerave të përbashkëta, si liria, demokracia dhe toleranca, të cilet i çmon dhe i vlerëson çdo popull liridash në të gjithë botën. Në këtë ditë mira njerëz, duke përfshirë familjet e viktimave të 11 shtatorit, të mbijetuarit, politikanët dhe udhëheqësit e lartë shtetëror dhe vendor, do të mblidhen në përkujtim të 11 shtatorit për ceremoninë e përkujtimit të 19 vjetorit të atyre sulmeve terroriste drejtuar kundër vendit simbol të lirisë, demokracisë dhe të drejtave të njerëzit në mbar botën. Presidenti Donald Trump do ta shënojë përvjetorin solem të 19 vjetorit të sulmeve të 11 shtatorit, duke marrë pjesë në një ceremoni të veçantë që organizohet në masat e koronavirusit COVID-19. Ceremonia më e madhe e 9/11 për vjetorit të 19 do të mbahet si çdo vjet në vendin ku më parë ngriheshin dy kullat binjake, vendin ku newyorkezët kujtojnë viktimat e 11 shtatorit, por në kushtet e masave të koronavirusit COVID-19, distancës dhe maskave. Emrat e të humburve në sulmet terroriste të 11 shtatorit 2001 do të lexohen me zë të lartë të martën në mëngjes, në ceremoninë që organizohet në Manhattan, pjesën e poshtme të qytetit në Ground Zero, ku në 19 vjet më parë 2 aeroplane të rëmbyer nga terroristët goditën dhe shembën kullat binjake World Trade Center, e cila shënoi edhe ngjarjen më të madhe në historinë e njerëzimit me këtë akt terrorist, ku mori jetën e 2893 viktimave, njerëzve të pafajshëm nga 42 kombësi, një botë e tërë në miniaturë, përfshirë dhe 3 heronj të shqiptarë. Afro 3000 viktima humbën jetën nga ky sulm terrorist i 19 vjetëve më parë në kullat binjake. Në listën e emrave të viktimave janë edhe 3 shqiptarë-amerikanët, të cilët punonin në qendrën tregtare botërore në 2 kullat e famshme binjake të New Yorkut, Simon Detvukaj, Mon Gjombalaj dhe Rok Camaj. Quhen 3 viktimat shqiptaro-amerikane. Në Manhattan, në muzeumin e ngritur me këtë rast dhe që shënon këtë ngjarje, është vendosur edhe memoriali me emrat ku shkojnë shpesh familjarët e tyre për të kujtuar me dhimbje. Simon Detvukaj ishte më i riu nga 3 shqiptarët që humbën jetën në Manhattan. 26 vjeçari Detvukaj punonte në qendrën botërore të tregtisë si përgjegjës i punojësve të mirëmbajtjes së kullave binjake. Tashmë në New York është ngritur fondacioni Simon Detvukaj, ku si qëllim ka
Ky fondacion është të ngre arsimin dhe edukimin e brezave të rinj për të bërë zgjedhjen e duar në jetë, për të shërbyer jo vetëm vetes, por edhe familjeve dhe komunitetit ku ata jetojnë. Rok Camaj, shqiptar nga Malësia Madhe, punonte në njërin prej kullave binjake, ku pastronte xhamat nga jashtë. 60 vjeçari ishte në katin e 105, kur ishte i telefonuar prej të mbirit Vicentit për t'i dhënë lam të mirën dhe për t'i thënë se tani ai do të ishte në duart e Zotit. Ndërkohë, 65 vjeçari Gjombalaj, shqiptar nga Kosova, punonte prej 30 vitësh si portier në njërin prej kullave binjake. Gjombalaj e donte shumë punën dhe refuzonte të dilte në pension, megjithëse e kishte mbushur moshën. Në një telefonat të fundit nga kati i 86 i kullës binjake, amaneti i tij ishte qenë që fëmijët e tij të bëheshin të fortë dhe të mbanin familjen të lidhur ngushtë. Pra, kjo ishte një ditë kur kombi ynë hyri në historinë e herojve amerikanë, me 3 emra simbol: Mon Gjombalaj, Simon Detvukaj dhe Rok Camaj, të cilët janë sot emra që do të kujtohen në mote në këtë vend si dëshmi e gjallë se ne jemi shqiptar në radhë të parë, por jemi dhe amerikan. Jemi paqëdashës dhe liridashës me vlera të përbashkëta. I can see upstate New York from here. Look, Connecticut. That's funny? Yes. Yeah, that's Rocco Kamaj. Spent half his life doing what he loved, washing windows at the World Trade Center. He was killed on this day in 2001 when the South Tower collapsed. With us now, his son, Vincent Kamaj. Vincent, again, we are so sad for your loss. I see you down there with the mask on. Your dad worked at the World Trade Center from 1973 until the towers collapsed in 2001. There were 43,600 windows on the World Trade Center, and most of them were washed by machines, but your dad had to wash the top windows because they were thicker, and he absolutely loved it, the job. He would not give it up. I want you to talk about what your dad loved so much about that. My father's quoted saying, it's just me and the sky up here. Nobody bothers me, and I don't bother anybody. He loved the view, he loved the freedom. We have a video of my dad throwing his hands up and saying, I'm the king of the World Trade Center. When he was on top, he just enjoyed his job. He loved his job. Yeah. It's amazing, Vincent, because you talk about your dad, and your dad really was a hero because he was above where the plane went in. So he was in grave danger. He was actually talking to people before the towers came down. What was he saying in his last moments before that happened? Well, we have
have a transcript of my father speaking to a Port Authority officer, and speaking to him through the walkie-talkie, and they told him, Rocco, you know, they asked him, where are you? And he said, I'm on the 105th floor. And they said, Rocco, wait there. We're sending people to come. There were several hundred in one tower that were above where the planes went in, and those people had no way to get down. In the South Tower, there were about 800 people above where the plane went in those stories, and there was no chance for them to get down because not only were the stairwells blocked, but also because of the plane's impact, the door jambs were all off kilter. So in many cases, they could not open the door jambs. Do we have Vincent back? Just let me know when we do. And the idea of Vincent, let's bring Vincent Kamaj back in. The idea that your dad was one of those who was above where the plane went in, and people were telling him, Rocco, we're going to come and get you, and pick it up from there if you would, Vincent. They said to my father, you know, Rocco, we're going to send people up. Just wait where you are. We're going to come for you. And my father said, he's quoted saying, please don't send anyone up here. There's big smoke. Yeah. And I find that unbelievable. Your dad was a hero. I mean, your dad was a hero because he saved lives doing that. What does today mean, Vincent, for you and for your family and for the memory of your father? We remember my dad every day. I don't think a day goes by where he's not mentioned. And I recently had a baby girl named Meadow, and I can't wait to tell her the story of my father and show her videos. And Fox actually has some really great videos of my dad that is going to help my daughter know who he was. They never found my father's remains. So coming down here, I know that he's scattered, you know, across the grounds here. This is my father's cemetery, and it's truly, you know, it brings everything back. Every time I come down here, it brings everything back even stronger. Yeah, Vincent Kamaj, our hearts go out to you for your loss, even 19 years later. Thank you for joining us. We appreciate the story.